Lindriti qysh i vogël, për të thënë vetëm dy fjalë për ato që do të shihni pas pak, qysh i vogël mbase i prekur edhe për shkak të vështirësive apo dramave që ka kaluar Kosova, ka vendosur që të recitojë dhe të përfshihet në botën e madhe të aktrimit. Pse jo le të themi? Se sa do t'ja dalë, të ta zbulojmë vetëm pas pak. Jam në djallë shqiptar, por me gjak kosovar. Amanet ma kalan parët, një flamur komtar. Shumë një natë vështirë kam kalu bre nanë, se më kanë arë në andër, të parët tanë mra. U gita në kam dhe i përshëndeta, ata fillun të mbytë për trojet e veta. Zërmë kartë bre nanë, për mu desht me i thanë, mërë jo, nuk janë më të rojtë se i keni lanë. Dhe unë eci, eci e nuk e di, qëfar përgjigjit u jatë parve të mi. Më pyti sërgjishë, ku e kam kufinin? Ku ma keni lanë shkupin, presheven, ulqinin? A ju duk pak gjaku për flamur, pse ma keni bon Shqipnien në rëmuj? Nuk kemi faj që flasim shqipara botës, nuk kemi faj që jem djemt e tokës, nuk kemi faj që na kam shim për Evropës. Edhe ne kemi një andër, edhe ne dëm një flamur, që troje tona mos me ndakur. Prej ljugine një anin, ka thonë gjyshi, ashtë Shqipnia, amanet më kalanë. Mos ndrohet komësia, gjallë apo dekë, nuk asit Shqipnia. Ah, Shqipnia, është një vend i vujtër në këtë botë, një vend që ka një vizion e plot, një vend që ka nevoj për bashkim, marë ka nevoj gjakut bashkot, që nana prej të bijes të mos lërgohet. Ka nevoj tokat mos këtë kofi, që Kosova tjetë Shqipni, tash veç që to vlamur sa tjetë në Shqipnia. Amanet vlau jem, kujtoj fjallët e mija. Shkijet janë shkije, e kur nuk bon tjetër. Po të luta me ma thy, që të kufinin e vjetër. Se veç Shqipni etnike, e nuk o tjetër. Mos u dëshpro, edhe nëse rrugën të ashtrojnë me gjëmba. Mos u manit, edhe nëse lule hedhin bity, amanetin, qoje, dhe hëtë thiks, rruju, mos u prej.